Për të evituar radhët e gjata në sportelet e OSHE-s, qytetarët mund të drejtohen infokioskave, ku mund të njihen dhe paguajnë online faturat e tyre. Infokioskat janë konceptuar si sportele veç shërbimi, të cilat garantojnë një sistem transparent të shpejt dhe efektiv. Shërbimi më i ri OSHE-s u testua nga administratori Ardian Çela dhe ministri Energjisë Damjan Gjiknuri. Konsumatori shqiptar, sa më shumë futet në të sistem dhe formalizohet, bëhet i rregullt me pagesat e tij, ndaj me kuptohet për faturat e energjisë elektrike, aq më tepër do të kërkoj shërbime më të mira nga kompania dhe qëllimi kjo është që ne të ofrojmë mundësi shërbimi alternativ. Në total nga shkurti janë bërë rreth 820.000 pagesa në këto sportele alternativ për një vlerë rreth 2.6 miliard lekë të reja. Në për këto sportele, qytetarët mund të marrin informacion për faturën që kanë për paguar dhe bin, mund bëjnë direkt pagesën e faturës në për këto aparatura, pra duhet të në pajisur me kartë kreditës o debije, mund të bëjnë ankesa, mund të marrin informacion. Infokioskat si produkti më i ri kujdesit ndaj klientit, po vendosen së pari në qendra tregtare në Tiranë për të vijuar më pas me Durrësin dhe Elbasanin, me synimin që brenda muajit janar të shtrihen në të gjithë Shqipërinë.